نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ما يمنع الله تجيث مشيش متمشي واسط الله جل جلاله الزوت نذاتم تفرتيت فلندرهم dhe vetëm për ti ndihmë dhe fali kërkojmë. Allahu Gjellë Gjellalu, lutemi që të na ruaj për skeqes, e cila nuk është gjë tjetër vetëm se pasojë e veteve dhe e veprave tona, cili ndo që Allahu Gjellë Gjellalu u udhëzon në rrugë të drejtë, nuk ka kusht ta humbë nga e drejta, dhe cili do që devijon udhën e drejta, as kusht nuk mund ta udhëzojë tek e vërteta përveç Zotit Gjellë Gjellalu. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut, Zotit të vetëm të vërtetë. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi alayhi salatu selam ishte robi i Zotit dhe i dërguar i tij, paqja, mëshira, mirësitë dhe bekimet e Zotit Xhallal Xhelaluhu dërdhshin mbi të dhe mbi shpirtin e tij dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allahu Xhallal Xhelaluhu na drejtohet muslimanëve në Kur'an kur thot: "O ju që keni besuar, friksoni Zotin dhe se vdekja mos ju gjej vetëm se duke qenë musliman." Gjithashtu i madhe Zot Xhallal Xhelaluhu i drejtohet mbar njerëzimit në Kur'an kur thot: "O ju njerëz, friksoni Zotin tuaj i cili ju krijoi juve për një vetje të vetme dhe prej tij krijoi bashkëshortën e tij dhe prej këtyre të dy bashk i madhi Zot krijoi shumë burra dhe gra. Friksoni Allahut me emrin e cilit përbetoheni, ruajini lidhjet fare fisnore midis jush, padyshim Zoti është mbi ju mbikëqyrës." Gjithashtu i madhi Zot Xhallal Xhelaluhu na drejtohet neve muslimanëve kur thot: "O ju që keni besuar, friksojeni Allahut dhe mos flisni vetëm se mirë dhe drejt. Nëse ju do të flisni mirë dhe drejt, Allahu do t'ua falë gjunahet dhe do t'ju mundësojë që vazhdimisht bëni vepra të mira. Kush i bindet Allahut dhe dërguarit të tij Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, padyshim që ka fituar lumturinë e vërtetë, lumturinë e kësaj bote dhe lumturinë e botës tjetër." Envijim, fjala më e mirë dhe më e bukur është fjala e të madhit Zot në Kur'anin famullart. Nuk ka dyshim se orientimi më i mirë për mbar njerëzimin është orientimi që skicoi me jetën dhe me veprën e tij Muhamedi alayhi salatu wasalam. Nuk ka dyshim gjithashtu se punët më të këqija janë sajesat në fe. Çdo sajes në fe është bidat, çdo bidat është humbje dhe çdo humbje përfundon në zjarrin e xhenemit. Allahu xhallal xhelalu lutem të na ruaj neve dhe gjithë besimtarët dhe besimtarët nga zjarri i xhenemit. Falënderojmë Allahun xhallal xhelalu për mirësitë dhe begatitë e tij pa numërta. E që njëri shkëputet nga dita e ti dhe nga puna e ti dhe angazhimet e ti ditore dhe drin në vendin ku përmendet Zotit Xhallal Xhelaluhu, duke i përgjigjur thirrjes së Zotit Xhallal Xhelaluhu: "Ja ju alladhina amenu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah fas'u ila dhikrillah." O ju që keni besuar, kur të thirret thirrja e ditës së xumah për ezani, shpejtoni dhe garoni në vendet ku përmendet i madhi Zot. Nuk ka dyshim se është prej mirësive më të mëdha që Zoti Xhallal Xhelaluhu ka dhënë besimtarëve në jetën e kësaj bote, dita e xumah, dita më e zgjedhur e Zotit Xhallal Xhelaluhu, dita në të cilën Allahu krijoi Ademin alayhi salatu wasalam dhe në këtë ditë e futi në xhenet dhe në këtë ditë Ademi doli nga xheneti i penduar tek Zoti Xhallal Xhelaluhu. Dhe në këtë ditë, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do të bëhet kiameti. O Allah, o Zot i gjithësisë, të lutemi ty, o Zot,
për gjithë besimtarët dhe besimtarët që është këputur nga jeta e tyre dhe angazhimet e tyre dhe kanë ardhur sot dhe kanë prezantuar në vendet ku përmendet emrit, o Allah, o Zotë gjithësisë, zbardhoj nga fëtyrat dhe falua gjunahet dhe mëshiroj dhe jepu mbarësijet mira në këtë botë edhe njetë në botës tjetër. O Allah, o Zotë gjithësisë, ashtu si që besimtarët në këtë botë po gjenë strehim në nënkuponën e shtëpijave të tua, jepu strehim o Zotë ditën e gjykimit në nënhije në arshit tëndë. Amin. Falemrojmë të madhën Zotë Gjellë Gjellaluhu, i cili na dhuroj një fe e cila është fe e mrekullueshme, një fe e cila e bën njeriu ta jetoj jetën ashtu si ç'është dhe ta shijoj ashtu si ç'është. Jo vetëm kaq, por një fe që largon nga njeriu stresin dhe depresionin, një fe që e bën njeriu optimist dhe të shohë gjërat me largpamësi, një fe që e bën njeriu të kuptojë se nuk është gjithçka këtu, përkundrazi, këtu është diçka dhe ajo që na pret faktikisht është shumë më shumë se sa kjo diçka e vogël që është njetën e kësaj bote. Kështu që besimtari musliman, ai që e njeh mirë fenë dhe besimin, i kthehet jeta e kësaj bote në lumturi, ashtu si shpreson prej Zotit lumturi edhe në botën tjetër. Men amila salihën, min dhekerin, au untha, wa huwa mu'minun, falanuhyiyennahu hayatan tayyiba, wa lanajziyennahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Kush bën vepra të mira duke qenë besimtar ose besimtare, do t'i dhurojmë atij në jetë në kësaj bote lumturi. Në botën tjetër do shpërblehet si shpërblimin për veprën më të mirë që ka bërë në jetën në kësaj bote. Kjo është mëshira e Zotit xhelaluhu. Jeta e besimtarit në këtë botë është jetë e mirë, jetë e kënaqshme, jetë e lumtur. Sepse jeta e besimtarit në këtë botë nuk del nga të qenit i lidh me Zotin xhelaluhu në çdo moment të jetës. Dhe në momentin që besimtari është i lidh me Zotin xhelaluhu në çdo moment të jetës, atëherë ai nuk kapset ndjeje të keq. Nëse besimtari çështjet e jetës tia ka dorëzuar Zoti xhelaluhu dhe ka besim se Zoti nuk është se ka ndonjë përfitim prej jetës së tij, suksesit apo prej dështimit të tij, atëherë është i qetë. Për këtë arsye dhe jeta e besimtarit është e gjitha në kënaqësi të Zotit xhelaluhu. Ai mundohet në çdo moment të jetës së tij të jetë adhurues i Zotit, i përkushtuar ndaj Zotit dhe jo vetëm kaq, po mundohet që edhe Zoti të jetë i kënaqur prej tij. Adhurues dhe i përkushtuar, këtë e kuptojmë, po këtë tjetërën si ta kuptojmë? Si mund ta kuptojmë që Zoti në këto momente është i kënaqur prej meje? Si mund ta kuptojmë që në këto momente Zoti po më ndon fort apo jo? Nëse Zoti gjithmonë të sheh aty ku ai ka urdhëruar, do të thotë se je prej të dashurve të tij dhe Zoti është i kënaqur prej teje. Nëse në çdo moment ti e ke ruajtur veten tënde dhe nuk je në ato parcelat e haramit, kjo do të thotë se Zoti është i kënaqur prej teje dhe do fort. Nëse ti mundohesh sa të jesh në jetën e kësaj bote të kesh kontakt të drejtë për drejtë dhe direkt me Zotin Xhellal Xhelalu, sido që ti jetë jeta, sido që të përplasë jeta, kjo tregon se ti ke punën mirë me Zotin Xhellal Xhelalu. E nëse njëu ka këtë lloj ndjesie në jetën e kësaj bote, normalisht që Allahu Xhellal Xhelalu në jetën e kësaj bote do t'ia kthejë atij në kënaqësi, në prehje dhe në lumturi. Për këtë arsye besimtari në jetën e tij ka ato prioritete. Dhe prioriteti kryesor i besimtarit në jetën e kësaj bote është të jetë prej aty në njerëzve që mundohen vazhdimisht ta kënaqin Zotin Xhellal Xhelalu. Adhurues dhe i përkushtuar ndaj Zotit Xhellal Xhelaluhu, me bindjen e plot se ky adhurim dhe ky përkushtim që ne i bëjmë Zotit Xhellal Xhelaluhu nuk është se Zoti ka nevojë për të, absolutisht. Sepse ai është As-Samad. Kul huwallahu ahad, Allahu As-Samad. As-Samad
Ai që nuk ka nevoj për asë gjë nga krijesat e ti, s'ka nevoj. Sepse ai është El Hayyu, El Qayyum. Sepse ai është i gjallë i përhershmi, mbajtësi i qiejve dhe tokës. I pa nevojshëm, s'ka nevoj për adhurimin, për përkushtimin, për punët e mia, nuk ka nevoj. Faktikisht ai që ka nevoj për përkushtim, ai që ka nevoj për të jenë gjithmonë tek e mira, i larguar nga e keqja është njeriu vetë. Ne jemi ai që ka nevoj për këtë punë. Si një jetë në kësaj bote që të na kompensoj Zotin me lumturi dhe me xhenet këtu në këtë botë, po edhe në jetën e botës tjetër. Për këtë arsye dhe besimtari në prioritetet e tij ka që të jetë vazhdimisht adhurues i Zotit, aq sa ai ka nevojë për Zotin xhallal xhelaluhu. A ka moment njeriu në jetë që mos të ketë nevojë për Zotin? S'ka. Atëherë adhurimi dhe përkushtimi ndaj Zotit duhet të jetë i përhershëm dhe i pashkëputur. Ashtu siç ke ti nevojë për Zotin, ashtu mundohu ti kesh lidhjet me Zotin xhallal xhelaluhu vazhdimisht, edhe nëse duken gjëra që janë pak. Sepse pejgamberi i Zotit sallallahu alajhi wasallam thotë: "E habbul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qall." Puna më e dashur ke Zoti i gjithësisë është ajo që bëhet vazhdimisht edhe nëse është pak. Besimtari, në prioritetet e ti ka kontrolin e vazhdueshëm të adhurimit ti. Pa e thjesht adhuro, adhuro, pa e bërë kontrol të herë mbas herëshëm. E kush është kontroli ose kontrolori i cilësi sa adhurimit? Dy gjëra. Sinceriteti dhe pasimi i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Sasia është e kërkuar, po është e kërkuar cilësia në këtë sasi. Ose për ndryshe, sasia me mungesën e cilësis nuk është se ngren peshë të këzotë i gjithësis. Alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Zoti është ai i cili krijoi jetën dhe vdekjen në mënyrë që t'ju vërë juve në provë njerëz, se kush për jush do të bëj veprat e mira, kush për jush do të bëj veprat e mira, nuk ka thënë bëj shumë adhurim, nuk ka thënë bëj sasi, kush bën veprat e mira, dhe vepra quhet e mira, atër kush është sinqert për Zotin, nuk ka asnjë ndikim, kur e bën adhurimin për njerëzve, shikimit të tyre apo lëvdatave të tyre, dhe jo vetëm kaq, po të jetë sipas formës dhe mënyrës që e ka bërë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Zoti i madh, në përmjet kësaj feje, ka kërkuar për besimtarët që të jetë në këtë botë një i cili jeton me jetën e tij dhe me shoqërinë ku ai jeton. Prioritet në jetën e besimtarit, në jetën e muslimanit, që të jetë sa më shoqëror. Argumenti, si dhe ka feja me shoqërinë dhe jetën shoqërore, absolutisht. Pejgamberi i Zotit sa ose më thotë, khajru nasi e në faunhum lin nas. Me i mirë në mesin e njerëzve musliman, me i mirë në mesin e muslimanve, është ai që është me i dobishmi për njerëzit. Që muslimani nuk mund të jetoj jetën e ti vetëm. Muslimani mundohet të jetoj jetën e ti mirë, po do të mundohet edhe për njerëzit e tjerë. Kjo është feja e Zotit, xhalla xhelaluhu. Sa më dobishëm për njerëzit, thotë Muhammedi sallallahu alajhi wasallam, aq më i mirë edhe tek Zoti xhallal xhelaluhu. Khairu al-a'mal, një hadith tjetër, wa habbu al-a'mali ila Allah, sururun tudkhiluhu ala qalbi mu'min muslim. Puna më e mirë që mund bëj njeriu tek Zoti gjithësisë është që ta gëzojë zemrën e një muslimani. Kështu thotë Muhammedi sallallahu alajhi wasallam. Pa prioritet në jetën e besimtarit që të jetë sa më i dobishëm me njerëzit dhe për shoqërinë ku ai jeton. Shembulli i tij është shembulli i një shiu i cili bie në një tokë të thatë. S'ka parë, nuk blehet, as i dobishëm dhe i mirë është. Kështu edhe puna e besimtarit. Kudo që të jetë, ai është i dobishëm dhe është i mirë. Në prioritetet e besimtarit është
të jetuarit e ti me halët e botës tjetër dhe kujtimi i përhershëm i prerjes së jetës së kësaj bote me atë që quhet vdekje. Në prioritetet e besimtarit musliman është të kujtojë vazhdimisht ahiretin dhe botën tjetër. Të mendoj për xhenetin dhe të mendoj për xhehenemin. Ta mendoj veten e tij në xhenet dhe në mirësitë e xhenetit, pastaj të thotë vetes vet, prit, a e meriton ti për të merituar këtë xhenet dhe këtë mirësi të xhenetit? Dhe ta mendoj veten e tij në zjarr xhehenemit. Dhe ti thot vetës ti kujdes se mund t'jesh lënë djegëse e zjarë i gjehenemit. Allahu në rritë për gjehenemit. Pra besimtari i vërtet është ai cili sheh për tej jetës e kësaj bote. Për të arsye i lehtësohet ati çdo situatë në jetën e kësaj bote. Pse? Sepse ai mendon se çfarëdo që të ndodhë në jetën e kësaj bote është një sprovë. Që unë se besimtari për balë kësaj sprovë kam dy gjëra. Ose se Zoti im do të më falë gjunahet, taksiatet, gabimet që kam, ose Zoti do të më ngrejë në grad në xhenetet e botës tjetër. Kështu besimtari nuk ka asnjëherë pse të kalojë në gjendje stresi apo depresioni apo përjetimi, ngushtimi, mbrëmje etj etj. Besimtari musliman në jetën e kësaj bote mendon për momentin i cili pret jetën e kësaj bote. Jo që përfundon jetën e ti, se jeta nuk përfundon për Zotin me vdekjen. Jeta e muslimanit dhe asnjë njeriu nuk përfundon me vdekjen e ti. Vdekja është thjesht një pauzë që do të kalosh nga një shtëpi në një shtëpi tjetër. Nga një banesë në banesën tjetër. Nga jeta e kësaj bote dhe gjërësia e saj në jetën e varrit dhe ngushtim e jetës varrit. Dhe pastaj ai kthehet në një lulishtë për lulishtëve të xhenetit, Allahu i bëv varrët tona të tilla, ose do të jetë një grop prej gropave të xhenemit, siç ka lajmëruar pejgamberi i Zotit sallallahu alajhi wasallam. Po faktikisht kjo lulishtë e xhenetit ose kjo grop e zjarrit të xhenemit në varr do të jetë si pasojë e asaj që ne jemi përgatitur deri në këtë moment. Për këtë arsye dhe besimtari musliman vazhdimisht jeton me ahiretin dhe vazhdimisht çon ndërmend se do të vinë një moment që të gjitha planet, ambicjet, dëshirat mund të priten. Dhe njeriu të mendoj nga momentin moment, nëse unë vjen vdekja në këtë gjendje dhe këtë situatë që unë jam, vallë Zoti është i kënaqur prej meja apo jo? A kam unë fytyrë të takoj Zotin në këtë gjendje si që jam tani? Këtë gjithë se cili për nësh do të aqojnë ndërmend. Nëse do të reguloj jetë në kësaj bote, nëse do të reguloj përkushtimin e ti në këtë bot, atëherë letë shoh vazhdimisht në ahiret. Të shoh vazhdimisht në botën tjetër. Ti mbaj sytë gjithmonë të këtë bota tjetër. Sepse ahiret do të thotë për jetësi e jeta e kësaj bote sa do që të zgjasë është asgjë në krahasim me përjetësin. Besimtari musliman ndër prioritetet e tij në jetën e kësaj bote ka rregullimin e momenteve kur është vetëm për vetëm me Zotin e tij. Është prioritet i besimtarit. Dhe ky është një sekret mes njeriu dhe Zotit, dhe askush nuk e din prej nesh se çfarë bën tjetri kur është ai dhe Zoti dhe askush tjetër. Mirë po, nëse do të dish se çfarë grade dhe pozite ke tek Zoti i gjithësisë, shihe se çfarë grade dhe pozite dhe ndjesie ke ti për Zotin kur je vetëm ti dhe Zoti dhe s'të sheh askush. Nëse do të dish se ku je me iman dhe me besim, kontrollo situatën e mposhtme kur ti je dhe Zoti yt dhe askush tjetër. Për të arsye dhe besimtari, në momentet kër është vetëm ai dhe Zoti i gjithësisë mundohet të jetë më i kujdesshëm se çdo herë. Pse? Sepse e din se këtu ai kupton se ku është ai ke Zoti, këtu ai e kupton se ku është ai në iman dhe në besim.
Dhe nëse njeriu në raportet e tij të fshehta me Zotin dhe me Krijuesin, është mirë, të jesh i sigurt se ky njeri në jetë do të jetë njëri shumë i mirë dhe shumë i përkushtuar. Si në raportet me Krijuesin, po edhe në raportet me njerëzit. Në prioritetet e besimtarit në jetën e kësaj bote është që mos të ketë kohë të lirë. Çdo thotë mos ketë kohë të lirë, mos ketë pushim, s'do të flej muslimani, s'do të qetësohet muslimani se gjithë një absolutisht jo. Koha e lirë quhet kur ti as nuk qetësohesh, as nuk pushon, po harxhon kohën e lirë në diçka që nuk është e dobishme. Ky është problemi. Këtë kemi për qëllim kur themi kohë e lirë. Nuk kemi për qëllim kur themi kohë e lirë që njëri mos pushoj, mos qetësohet, më absolutisht. Sepse nëse ti pushon dhe rehatohesh dhe qetësohesh apo flen gjumë, normalisht kjo është prej asaj që Zoti Xhelel Xhelalu ka krijuar tek njeriu si nevojë të natyrshme, si nevojë biologjike që ti mund ta shfrytëzosh si fuqi dhe energji më pas në adhurim dhe në përkushtim. Gjithë problemi është te koha jonë e lirë, që fatkeqësisht është shumë në jetën tonë. Ndër prioritetet e besimtarit është në jetën e tij që të rregulloj kohën e lirë. Ta mbush kohën e lirë me diçka që është e dobishme, ose për punë të botës tjetër, ose për punë të kësaj bote, ose për ndryshe nuk duhet të ketë tek besimtari kohë të lirë bosh. Në metani, më gëbunën, fihi ma këthirën më në nasë, as-sihatu vel farag, dy prej mirësive njerëzit janë të hutuar në to, thotë Muhammed s.a.s. Shëndeti, fuqia dhe koha e lirë, koha bosh. Ndë prioritetet e besimtarit në jetë në kësaj bote është që tjetë një familjar i mirë. Është prioritet një jetë në besimtarit. Nëse do që a tjetoj një jetë mirë, një jetë lumëtur, në prioritetet e ti në këtë botë është që a tjetë një familjar i mirë. Si do që tjetë pozicioni ti në familje, qoftë baba, qoftë fëmi, qoftë vla, qoftë prind, qoftë gjysh për burrat, kjo, qoftë nën, qoftë bi, qoftë motër, qoftë gjyshe, qoftë vjerë, për gratë. Familjari suksesshëm të regon kuptimin e mirë të fesë. Lu Zotin e gjithësisë, me emrat e tij të bukur dhe atributet e tij të larta, që këto prioritete të jenë vazhdimisht në mendjen tonë, t'i kujtojmë vazhdimisht dhe të mundohemi që të jemi të orientuar me këto prioritete. Sepse kuptimi i mirë i këtyre prioriteteve kupton njeriu se jeta e kësaj bote mund të kthehet në një mirësi dhe një begati dhe një xhenet përpara se të shkojmë në xhenetin e botës tjetër. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم كركوني الله جل جلاله فالي نكتا مومنت سأن مومنت متميرا كون يري ومنتي كركوني فالي زوتت جل جلاله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عبده ورسوله الذي اصطفى وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد فلنرم الله جل جلاله أدوك فلنروار تماظن زط مفتوهمي مرسيد دبا كيمة زط تشوفشن بتداشر نتي ذا درقوار نتي محمد صلى الله عليه وسلم ذا مبيتجيت بسمتارت ذا بسمتارت شنديكن ذا باسر روغ نتي دين ديتن أجوكيمت Ndë prioritetet e besimtarit në jetë në kësaj bote është të jetuarit e ti me propagandimin e fesë Zotë Gjellë Gjellaluhu, davetin e njerëzve në feja dhe në besim. Shë prioritet. Ska kuptim feja jote në qofë se ti e manë vetëm për vete. Nuk ka kuptim. Nëse ti më ndonë se ke gjetur vendin e duhur dhe shpirti jote ka gjetë prejhen e duhur, atëherë mëse mbaj për vete, mësojua dhe tregoa njerëzve. Se nëse do të veponin profetët, ashtu si që vepon ti, atëherë ne nuk do të ishim sot në xhami. Nëse do të kishim vepruar të tjerët, ashtu si që mendon ti,
ti nuk do të ishe sot në xhami. Atë ndër prioritetet e besimtarit është ku të jepet mundësia. Propagandoj, të flasi, të këshilloj, absolutisht nuk tregohet kopratës. Absolutisht tregohet bujar dhe jep. Pastaj rezultati është tek Zoti, se vapi ka shkuar, se vapi është shkruar, do ta gjesh tek Zoti mundin pavarësisht se patë sukses apo nuk patë sukses. Për prioritetin e të besimtarit në këtë botë është që të jetoj me hallet e fesë së ti. Të jetoj hallet e fesë, të jetoj hallet e besimtarve, të jetoj me situatën që kalon besimi apo besimtarët, kudo qofshin, sepse kjo fe nuk i njeh kufit, kjo besim nuk i njeh kufit. Po mirë, çfarë mund bëj një njeri për shembull në Shqipëri, në lidhje me një situatë X caktuar në X vend botës, mund bëj shumë. Çfarë mund bëj? Lutjen dhe duan. Në sejdë kur tjeti lutet Allahu xhalla xhelalu. Dhe kjo është shumë për Zotin. Është shumë. Sepse mund bëhet sebeb një lutje dhe një dua e sinqert, që i çanë qiejt, e ngjitet tek Zoti i gjithësisë e Allahu xhalla xhelalu e pranon. E bëhet sebeb që muslimon dalin nga situatët vështira, nga probleme dhe halle. Tjetuarit me hallet, me gjendin, me situatën, e islamit dhe të muslimanve është për prioriteteve. Të muslimanit në jetën e kësaj bote. Dhe për prioriteteve të besimtarit në jetën e kësaj bote është edukimi i vetës së ti, me moralin dhe sjelljen e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Edhe ky është prioritet. Sepse shumë prej gjërave që ne kemi përmend sot nuk mund të arrijë njeriu nëse nuk është në moralin, sjelljen, edukatën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Cilin Zoti i gjithësisë lavdron Kur'an kur tha: "Wa innaka la'ala khuluqin 'azim." Padyshim që ti o Muhammed sallallahu alaihi wasallam gëzon një karakter përsosur, një moral tepër të lartë, sallallahu alaihi wasallam. Vëlla besimtar dhe motra ime besimtare, nderuar besimtar dhe nderuar besimtare, mundohu që jeta jote e besimit në këtë botë të jetë e kufizuar dhe orientuar në këto prioritete. Pastaj mirësitë e Zotit në këtë fe nuk kanë fund. Unë nuk them se në këtë hutbë është përmendur gjithçka. Mirë, po mendoj që në këtë hutbë janë përmendur gjërat më të rëndësishme dhe prioritetet e besimtarit në këtë botë, për ta kthyer jetën në kësaj bote në xhenet përpara se të shkojë në xhenetin e botës tjetër. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma a'izz al islam wal muslimin, wakhdhul allahumma ash-shirka wal mushrikin. Allahumma alejke bi a'daika a'da'i din. O Allah, fali besimtarët dhe besimtarët, ata që janë gjallë për tyre dhe ata që kanë ndruar jetë. O Allah, lartësoje islamin dhe muslimanët. O Zot, shkatroje dhe poshtroje ata cilët duan luftojnë islamin dhe muslimanët. Allahumma ebrim li hadhihi al-umma amra rushdin, yu'azzu fihi ahlu ta'atik wa yudhallu fihi ahlu ma'siyatik wa yu'maru fihi bil ma'ruf wa yunha fihi 'anil munkar. O Allah, o Zot i gjithësisë, bëjë o Zot që në umetin e Muhamedit sa osem të mbizotërojë mira, të urdhërohet për të mirë, të ndalohet nga e keqja, të nderohen dhe të respektohen ata që nderojnë fenë dhe besimin, e të nënçmohen ata cilët duan të nënçmohen fenë dhe besimin. Allahumma unsur ikhwanana fi Suria ya rabbal alamin. O Allah, o Zot i gjithësisë, ndihmoj vëllezërit tanë në Siri ya rabbal alamin. اللهم كن لهم ولا تكن عليهم، اللهم انصر لهم ولا تنصر عليهم، اللهم عليك بعدوك عدوهم. او الله زوت جسيس ndihmoj ata dhe mos ndihmo kundërshtarët e tyre. O Allah, bëj ata fitimtar dhe mos i bëj kundërshtarët e tyre fitimtar. O Allah, o Zot i gjithësis, derdhe zemërimin tënd dhe shkatrimin tënd mbi atë qeveri diktatoriale të poshtër, e cila dëjmë sot ka korur 100.000 jetë njerëzish, ndërkohë që bota bënë se hirë,
ndërkohë që bota sheh galat, ndërkohë që gjaku i muslimanve në këto kohë ka çmimin më të ulët, sepse nëse një gjë e tillë do të kishte ndodhur në një oqean dhe të kishin vdek 100.000 gjallësa deti, do të ishte bërë nami. Do të kishte rezolut OKB-ja për këtë punë. Do të kishte ndërhyrje ndoshta nga forcat e NATO-s për ata që e bën këtë gjë, ndërkohë që atje bëhet fjalë për 100.000 jetë njerëzish civil dhe të pafajshëm. O Allah, Zotë Gjithësisë, ne e dim shumë mirë se urtësitë tua janë urtësitë tua, po të lutemi ty o Zot që kjo dhimbje dhe ky gjak më nga populli i Sirisë të ndërpritet. O Allah, o Zot i Gjithësisë, poshtroje dhe turpëroje dhe fliqe Bashar al-Asadin ashtu siç bëre me shokët dhe me vëllezërit e tij më përpara, ya rabbel alamin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.